Një magazin e përshtatur për tharjen e kanabisit dhe më pas shitjen e tij, u zbulua në fshatin Voskop të Korçës. 195 kg kanabis kanë sekuestruar blut e qytetit juglindor. Siç shihet edhe në këto pamje, droga u gjet brenda magazinës në proces tharje, si edhe një piesë e kanabisit e futur në përarka, gati për të shitur. Për këtë ngjarje janë arrestuar pronari magazinës, Andon Demirshan, dhe tre persona të tjerë. Ndërsa vion të jetë në kërkim nga policia, Sadriano Duçi. Burime njoftojnë se ai ka edhe rolin kryesor në magazinën e zbuluar në fshatin Voskop. Gjatë kontrolleve në banesën e Sadriano Duçit, janë gjetur bim narkotike kanabis të kultivuara dhe kokainë. Faza fillestare e hetimeve ka nisur 6 muaj më parë, ndërsa dyshimet janë edhe për të tjerë të implikuar në këtë aktivitet. Pasi kanabisi kultivoi në vende të tjera dhe sillej më pas i njom në magazinën e përpunimit. Tre gra nga Cëriku janë vënë në hetim, pasi u gjetën në ambientet e brendshme të magazinës. Në momentin kur u bastis nga policia, gjatë operacionit policia ka sekuestruar edhe armë zjarri, kokainë, leje drejtimi false, celular, automjete e sende të tjera. Për të mos rënë në gjurmët e policisë, grupi kishte arritur të siguronte edhe energji elektrike të paligjshme për të bërë të mundur tharjen e kanabisit.